Jemi rikthyer në studio dhe do flasim për turizmin. Duket se në Shqipëri pa kaluar ende shija edhe pasojat e tërmetit e 26 nëntorit, po përballemi me pasojat e koronavirusit. Pavarësisht se nuk kemi raste të prekura në Shqipëri, a e ndjejmë ne pasojat globale të këtij virusi, i cili duket se po qarkullon me ritme të frikshme? Për diskutuar për këtë çështje me mua në studio është bashkuar Besnik Vati, përfaqësuesve i operatorëve turistik. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Zoti Vati, shumë kënaqësi që jeni këtë mëngjes me mua në 7:05. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. I kemi ndjerë, kemi filluar të ndjejmë pasojat e koronavirusit ne në Shqipëri, në sferën e turizmit? Natyrisht që Shqipëria është shumë e lidhur me të gjitha ato që ndodhin në botë, ndodhin globalisht, dhe natyrisht ajo infodemia që është përmendur, pandemia, shpërndarja e madhe e informacionit, ka edhe efektet e veta edhe në Shqipëri. Pavarësisht se nuk është shfaqur akoma në një smur me koronavirus, sëmundja ka përfshirë të gjithë popullsinë, frika për të udhëtuar është e para që është përhapur dhe njerëzit kanë humbur atë dëshirën për të udhëtuar në këto momente, apo edhe për të vendosur për të udhëtuar më vonë. Pra është një formë sinqerisht shumë e rëndë në raportet e ndodhive e ngjarjeve të tjera. E kuptoj. Mirë, kjo ndodh për të rezervuar udhëtime për më vonë, apo edhe aktualisht, sepse ka filluar të diskutohet dhe të flitet për koronavirusin në mes të janarit. Jemi në ditët e para të muajit mars, pra në këtë një muaj e ca, ka pasur anullime? Frika që ndodhi diku nga mesi janarit në shpalljet e para, bëri që të ketë një luhatje, një ulje të vogël të rezervimeve për muajt në vazhdim. Ndërsa ngjarja e fundit në Itali, përhapja në Itali, ardhja në Europë, bëri që kjo frikë të jetë shumë e madhe dhe të jo thjesht të ketë anullime, por të mos ketë prenotime. Madje ju e keni parë që edhe shumë kompani ajrore, duke parë shifrat e tyre që kanë rënë, kanë filluar të ulin numrin e fluturimeve drejt Italisë, apo edhe drejt atyre vendeve ku kanë realisht ulje të shitjeve. Sepse me Italinë kishim edhe qarkullimin më të madh dhe numrin më të madh të fluturimeve. Në Shqipëri akoma kjo s'ka ndodhur. Nuk është e thënë që do ndodh, pasi lëvizjet e sotme, lëvizjet e këtyre muajve drejt Itali-Shqipëri nuk janë lëvizje turistike thjesht. Janë lëvizje që bëhen nga vetë lidhjet e mëdha që ka emigracioni shqiptar në Itali. Dhe ndoshta nuk është ndjerë në ato përmasa që ndjehet në ato vende. Për shembull, Amerika ka ndërprerë fluturimet në Milano. Ndërkohë janë ndërprerë fluturimet drejt Kinës, janë ndërprerë nga gjithë bota drejt Kinës. Pra, uljet e mëdha nga Anglia u ndërprerën fluturimet drejt Italisë, ose kanë mbetur në shifra tepër të ulta. Pra, kjo ka bërë që të mos ketë rezervime, të anullohen fluturimet, të ketë anullime, por frika më e madhe është për të ardhmen, çdo të ndodhë. Dhe sa do të zgjas kjo situatë dhe se sa do të agravoj. Kemi në masa, marrim në masa që sa do të zgjas kjo histori dhe si do të zgjas ne këtë sektor ta kemi të mbrojtur, apo është e vështirë? Është shumë e vështirë të parashikohen situatat. Është shumë e vështirë sepse këtu nuk bëhet fjalë për një ngjarje që ndodhi në Shqipëri. Tu bëhet fjalë për një situatë globale që ka prekur në përgjithësi të sëmurët janë të lokalizuar në 2-3 vende, por frika për përhapje globale është shumë më e madhe se sa rastet që janë shfaqur. Unë do të doja dhe do të shikoja si masa më shumë shpërndarjen e kësaj frike. Pra lufta për ta jetuar të përditshmën, për ta jetuar jetën pavarësisht frikës, se vërtet është një sëmundje pa njohur që sjell vdekshmëri, por mos harrojmë
unë po lexoja diku dje 16.000 veta kanë vdekur për 2-3 muaj nga gripi i zakonshëm në botë. Dhe ne shohim që u rrit shifra nga 3.000 në 3.001, 3.002, 3.005. Numërojmë çdo rast në botë për koronavirusin, dhe nuk numërojmë 16.000 që pas kanë vdekur për 3 muaj për gripin, që gripi i zakonshëm që ka zënë rreth 280.000 raste për këto 3 muaj. Pra, unë mendoj që është një frikë e cila duhet luftuar. Këto situata luftohen jo me anullime, jo me frikë për të mos udhëtuar. Duke marrë ato masa që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka nxjerrë, ato rekomandime që nuk kanë shkuar kurrë në evitimin dhe e lëvizjeve e udhëtimeve, unë mendoj që vetëm këto janë masa kundër infodemis, kundër përhapjes së panikut për këtë sëmundje. Mirë, njerëzit të cilët nuk kanë panik mund ta shfrytëzojnë këtë moment, sepse ka edhe një ulje të ndjeshme të çmimeve të biletave. E vërteta është që ka ndodhur kjo, që në kushtet kur ka rënë kërkesa, kompanitë ajrore kanë ulur mjaft çmimet të udhëtimit. Në mënyrë të ndjeshme. Mirë, flisnim për një dekadë ku turizmi do të ishte kryefjalë jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, fliste për një trend njerëzish të cilët dëshironin të lëviznin edhe të njihnin hapësira edhe vende të ndryshme. Është kjo një goditje për turizmin globalisht, por edhe për një turizëm në Shqipëri i cili dukej se nga viti në vit kishte përmirësime të ndjeshme, por kishte ende nevojë për frymëri, ka ende nevojë për frymarrje dhe për mbështetje. Këtë ngjarje unë do ta shikoj si ngjarja më e rëndë që ka ndodhur në 30-40 vitet e fundit në turizmin global. Edhe nacional, le të themi. Kam jetuar me jetën time në turizëm disa goditje. Goditjen e 97-ës, që në Shqipëri u ndërprej turizmi dhe të vetmit turist ishin ushtarët që erdhën në Shqipëri. Kam jetuar edhe situatën e 11 shtatorit në New York, madje kam qenë atje, dhe ndërprerje 3 muaj pa fluturime në New York, imagjino një qytet aq të lidhur me fluturimet të ndërpritet. Por, një ngjarje kaq e rëndë globalisht besoj se është shumë e madhe. Për masat reale. Dhe për masat reale llogariten mjaft të mëdha. Mendo që në 5-6 vitet e fundit, ose 10 vitet e fundit, Kina ka qenë emetuesi që e ka rritur numrin deri në 100 milion turist kinez lëviznin në botë. Mendoj të hiqen këtij sektori 100 milion turist. Dhe janë turistë të cilët lënë lek, para në vendet që shkojnë. Turistë që lëvizin dhe kanë shpenzime të mëdha. Italia, një ndër destinacionet më të preferuar, Venecia, Firenze, Milano, destinacione ëndër për mjaft turist ndërkombëtar janë prekur dhe kanë shkuar në zero. Mbyllet Muzeu i Luvrit, ndalohen panajere të tilla si në Gjenevë me 600.000 vizitor, mbyllet panajeri i Berlinit. Pra, turizmi global ka pësuar goditjen më të madhe që ka ndodhur në një. Anullohen ndeshje futbollit, të cilat gjithashtu gjenerojnë miliona euro. Pra, këtu bëhet fjalë që situata nuk është thjesht se është goditur turizmi. Kjo goditje shkon në përhapet ekonomikisht, madje e kemi parë në përlajme, në uljen, rënjën e bursave, rënjën e kotave në për bursat ndërkombëtare. Mendoj që çdo lloj mrekullie nuk do ta përmirësonte aq sa që mund ta përmirësonte lëvizja e njerëzve për ta jetuar jetën, për ta përballuar pa frikë dhe me synimin që kjo situatë
përmirësohet, rregullohet vetëm duke lëvizur, duke udhëtuar. Zoti Vathi, duke lënë pak më njanë pavarësisht se di shumë mirë që është një nga ato çështje të cilat nuk mund të shmanget koronavirusi dhe paniku që ka përfshirë gjithë botën, prisnim ne në 2020 një turizëm më të mirë në Shqipëri apo edhe pasojat e tërmetit na kishin ndikuar? Se është nga ato vite që s'kemi zgjedhje, ose të paktën në kalendar nuk e kemi një zgjedhje të caktuar dhe janë ato vite ku gëzojmë. E vërteta është që duke marrë parasysh që kjo situatë, le të shpresojmë do kaloj shpejt dhe nuk do zgjasë më shumë se sa një muaj, unë mendoj që turizmi në Shqipëri e ka pësuar dëmin me tërmetin që ndodhi. E pësoj dëmin në imazh, u godit një vend dhe u testuan dhe u rrëzuan hotele. Pra nuk është e thjeshtë në kohën kur ne ishim dhe jemi duke u përgatitur për të përmirësuar këtë imazh, goditemi nga një shkak tjetër e cila e sjell akoma goditjen më të madhe në të gjitha vendet. Dhe unë mendoj që ndoshta 2020 nuk do jetë aq i mirë sa që mund të parashikohej edhe për shkak të tërmetit që ndodhi. Pasi edhe shumë masa që u kërkuan edhe nga sektori i turizmit nuk u morën. Në tetor të vitit shkuar para se të ndodhte tërmeti, ku bëhet ai takimi i famshëm që angazhohen palët për të zgjidhur ato problematika për sezonin e ardhshëm? Jo thjesht në tetor, po mbas nëndorit u kërkuan shumë masa që të merren. Nuk janë reflektuar, nuk kanë ndryshuar asgjë? Së pari njëherë imazhin nuk mund ta riparoj asgjë tjetër përveç se një certifikimi ndërkombëtar antisizmik të njësive akomoduese në Shqipëri. Nuk e kemi në këtë gjë? Ne nuk e kemi bërë ndërkombëtar ose mund të mos jetë bërë fare as kombëtar. Pra, ato ndërtesa të cilat janë dhe do të presin turist, duhen certifikuar nga ana sismike dhe mundësisht me certifikata ndërkombëtare që të jenë të besueshëm për atë klientel për të cilat E kërkojnë turistët të cilët vinë tashmë pas historisë të tërmetit? Mundet të mos jenë kërkesa direkte, po është kërkesë që buron nga rritja e besueshmërisë në një goditje të tillë. Është një kërkesë e cila e bën më të besueshëm pritjen e turistëve, pasi të vetmet imazhe që mbajnë mend janë ato të shëmbjes së hoteleve apo ndërtesave të tjera që kanë pritur turistë. E kuptoj. Mirë, Zoti Vathi, duke shpresuar që të kemi ditë më të mira edhe për turizmin në Shqipëri, ne jemi një vend i vogël në këtë situatë globale, gjithsesi shpresojmë që me hapa të vogla mos dëmtohemi shumë. Unë përsëri do të përsërisja të thirrjen. Le të shfrytëzojmë ndoshta edhe këto tarifat promocionale që të jetojmë dhe ta përballojmë këtë situatë, sepse asnjë lloj mase, asnjë mrekulli nuk e bën se sa duke luftuar frikën për të udhëtuar. Ishte shumë kënaqësi edhe një herë të uroj punë të mbar. Faleminderit.